zonja dhe zotri, i nderuari zotri Turnhofe. Unë jam Jehona dhe kam kënaqësinë sonte të jem me ju dhe të ju përcjell gjatë mbrëmjes së sonte. Aktiviteti i sonte mbahet për hir të festës së flamurit kombëtar dhe 104 vjetorit të pavarësisë së Republikës së Shqipërisë. I nderuari zoti Hokaj, Excellenc Ministër Ministrimi të Diasporës së Republikës së Kosovës, i nderuari Fajon Faruk Ajeti, sekretari i dytë në ambasadën e Republikës së Kosovës në Vjenë, i nderuari zoti Janos Saliuka, kryetari i Këshillit Koordinues të Shoqatave Shqiptare në Austri, Sonja dhe Zotrin, të nderuar miq, aktivist, përfaqësues të shoqatave të ndryshme shqiptare në Austri. Kam nderin dhe kënaqësinë të ju përshëndes në emër të lidhjes së shkrimtarëve dhe krijuesve shqiptar në Austri, Aleksander Vesiu, dhe t'ju falenderoj për kohën që keni gjetur që bashkë me ne festojmë ditën e flamurit dhe 104 vjetorin e shtetit shqiptar. Ju përgëzoj dhe ju uroj të gjithëve në rastin e kësaj feste. Të ndëruar zonja dhe zotëri, me lejoni që së pari ju falenderoj për ftesën që na keni bërë në këtë rast dhe njëkohësisht ju përgëzoj për punën që e keni bërë për organizimin e kësaj ore letrare për ndjerë të 104 vjetorit të festës së flamurit, një fest dhe organizim shumë i rëndësishëm për të gjithë shqiptarët si brenda ashtu edhe jashtë Atlantit. Kam nderin që sonte të gjendem në mesin tuaj, duke pasur parasysh që diaspora shqiptare në dekada ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm dhe kanë mbajtur gjallë jetën kulturore, politike, sociale në trojën tonë shqiptare. Të nderuar zasmisët, të nderuar zotë Marko, gjitha Ljuka, të nderuar të praneshëm, të nderuar në të artë të lidhës së shkimtarë dhe kryusë së të Astri, doshë kryus, vedizus, dashamius të lidhë. Me lëni fillimisht që në emër të ambasadorit të këllë dhe në emër të impersonat, të ju falenderoj për flesën dhe të shprejt të gëzimit më të sinqerta për punën e detajshme që keni bërë. Organizimi këti i aktiviteti kulturor në kuadrë të javëve të kulturës që parë në Austri, sepse dhe me tani ka qenë javëve të kulturës që parë në Austri. Së bashku me shoqëtat të tjera shqiptare dhe me këshillin koordinues shqiptar, si dhe botimi i vazhdueshëm i librave dhe veprave të autorëve tuaj, janë duke bërë gjithë njëherë më shumë i orë. U bën 5 vite, që kur u themelua si institucion i parë, i karakterit tim, dhe para vitit kishë shumë sfida dhe probleme dhe vështërësit të tila, dhe jo të cilat gjithmonë i kimi të i kaluar. Ja sot më është një brendje me qëndë se fjala bukur e shkruar, aja gjithmonë që ndronë dhe të shenjë. Ne shqiptar që jetojme në Austri, do të thotë nuk kemi vetëm ata që kemi hartë të punojmë dhe të sigurojmë eksistencën, por mesin tonë ka dhe shumë krijues të ndryshëm, sa që është pavë natyrës që është përbu dhe kja shëqat e cilë e përndet gjithë krijuesit shqiptar mes në tonë, për që se dhe ne duhet të japim edhe kontributin tonë kulturës shqiptare. Kër flasim për javën të kulturës shqiptare, mund të flasim edhe për këshillin koordinues, për që se ne kemi shumë trupa të ndryshme, grupe organizative me interesat të veçanta, cila se cila vetë veç mundohet të jetë kontributin për komunitetin shqiptar këtu. Kam njohur dashurinë e familjes së nanës.
Rai Matish in 2 years, mother and sish. Si tic tac li ora savieta, na jokes marato zona. Frumova aigen tam, dardanin, zba horeca, tmavrite kamba. Toca in mesahere diego dei nashte lagor melot. Nusse, ulur me gia, tu vaguio. Stige, mai mavi, vecio me color. Flissim, crush to par, kush e pairat me dor. Que tu só temer a famílias, vicevure vermeri to bar, precavas. Ja que tutto dert mal in tim sinam. Io per te nërshuar kui, fjall, e gjam. Në këtë kullu shqehet një një krenaris, of shama dhe shpirtit, shkrihen në rezet e liris. E kam mbjell një lule. E kam mbjell një lule në kopshtin e huaj. Kujdesem i shto dit, ajo të mos duaj. E kam mbjell një lule në një rend të sot, gjdo dit i shkoj pran, dua të mbajnë gratë. E kam mbjell një lule, largë diku jashtë avllut, por i kam sjell çdo ditë ujin e ëmbël prej me mëdhëu. Thonë se kur lindë ti vetëtoj tërë ditë. Ko e gjatë kishte kaluar pa shi. Kostarët e ndryshin fusha dhe e mjegulla kishte rënë rrojë. Të mbështollën me shalin e bardhë të gjyshit, të djegur në trenet. Të koka të vu një burt, një liber të mëshëm, e mbi të salvur. Përshajtore, nëmi të rejtë, që ti kombinon që të rejtë. Savja të kaluan nga një shkuarje madhe, për te vetës jeton dhe një mërkun. Me dy shpirtra, njërën për Zotin, tjetërën për njërzimin. Ishte pak gongje, pak kalkut, më shumë albanika dhe më shumë drit. Njërzimit dute je bëhej vetë lutja, i bibika, nëna jonë të rejtë. Lore kule bada, qaj kluturim, qiko Shkërtim katërsie dhe qirë pa kofit. U takuam ato ku thyhen detje toka. Ato ku thyhen kohë shpirtra motëve me takimin e vardë në mshim. Nimf mazike, nimf përbindshe, parasyve të nimf përbive detjin, rërën, rrugë time të pashkelur, zove të ashurim time të mbetur e zvarës të rejnë dhe të pajetuar. Tragike shpirtit të përjetëshme. O zërë, të lutëm në pabesim time, vetim një dit tak, një fjallë, një shikim si dihurë, të lutëm. Mezi të tuhojt, fshetësia e syve të tu. Fshetësia e ka pakur në syve të tu në treti. Marëzimi bështë nëse që me ndurisht të tuhojt. Mpreth zemra ime shpesh të kejotja dhe flasim. Pa e ditur as kush natëm shpirtra nga bashkojnë. A në mbanë të tira jo të uashton në bukurim në pyreve. Admiruese dhe vizja e kuzve që më të thëronë. Sa me ndime, ah, sa me ndime, më plasë në të një. Sonte, në atën sonte dhe të ndajmë si më parë. Një copës për ty dhe një tjetër për mua. Moski bjetë nëse e imja ka vetëm të qarë. Si të tu për gjithmonë, një mbrëmje të qetë vere, duke shtytuar albumin e fotografive, mundohesht të bindesh veten se dita më e bukur nuk ka ardhur ende.
jeton me këtë ndjenjë për muaj e vite të tëra. Sa më shumë që kalon koha, as më tepër e kupton se mbase ajo as që do të vijë më. Heshtur ozi, diçka të shtyën të besosh se ajo tash më ka ardhur, por ti nuk e kishe vënë re. Atëherë fillon të vrasësh mendjen se cila ka mundur të jetë ajo ditë. Që nga ajo ditë të ka humbur besimin miq dhe femër. Vite më pas u martove me një tjetër. Dashma ishte e hareshme, por ti dukeshe i